Jemi këtu në studio me Safinën Person. Sonte me studio është Natyra Kusi nga PSD. E kena lotë thashë sa kohë me do burra si veshën trash edhe folin shumë fjalë. Mbaja ma sa ne janë nisin tërhisin. Sonte me studio së pëdu me bo pa komplimentin aspekt në zinuar. Natyra, mirë mirë se ka ardhë emision. Mirë se gjitha, Fidan. Falem dhejtë për ftesë. Falem dhejtë shumë për konë në zdratën. Natyra, për i drejt për drejt e tema kryesore, të si është ja protestës. A dështoj protesta PSD-s edhe konzeroni si është faj organizimit, konzeroni si dështim, apo njerës jënë pajtu masacion? Jo, Fidan, nuk e konsiderojnë dështim protestën. Një dit apo dy ma heret u morë paka shumë vesh për pjesëmarrjen protest. Nga jo që a mendojmë ne si PSD, arsyeja pëse pjesëmarrja nuk ishte që i përmbush të pritje tona, është edhe për arsyeja se njerës endë besojnë që kurti do të tërhiqet në momentin e implementimit. Endë kanë shpresë që kjo marveshje nuk do të implementohet ose nuk do të realizohet, dhe është pjesa tjetër të cilët kanë votu kurtin dhe mendojnë që kurti e ka rritë, me qenë se është kurti, ka rritë me bu marveshjen matë mirë se sa që e kishtë bë dikush tjetër. Pra, qka që janë kunder asociacionit, më shumë kanë qenë kunder kush e bën asociacionin. Pra, kemi dy kategori, të cilën nuk kemi mri mjaftueshëm me bind që marveshja u bë, u pranu, dhe të cilëve ju duhet kohë. Sot ishte në një emision edhe Enver Hasani, një osi mirë, shumë i mirë çështjeve juridike, thoshte që nuk ka aqë shumë kundërshtim të kësaj marveshje për arsye se edhe nuk po kuptohet sa e damshme është. Me fillimin e implementimit saj, ka mu po çfarë probleme shkakton edhe sa vërtet është e papranueshme për shtetarët e vendit. Kështu që për atë sa kemi mujtë me bë për një kohë tepër të shkurt, është shumë mirë që kemi mrimi pru ata protestus në kundërshtim të një marveshje të damshme, por jo vetëm, se kërkesa e protestës ka edhe dorëheqje kurtit, jo veç pse ka pru marveshje të damshme, por edhe sepse gjithçka që ka bo për ma në pushtet, për një kohë të për të shkurt e ka përmbys. A, konzeroni që paka shumë kje kanal, në ashtat dhe kërkesa për dorëheqje në kryministrit dhe mos pasja një afinitetit PSD-s për më largu nga personalja me Zotin Kurti. Po, smunësh... A konzeronit që paka shumë një përzimi e til, jo, e bon një situatë mos një kauz, një kauz që ujen, një aksionet simpatike të juja që mos tjenë shumë populore? Që personalja në këtë as është kryeministri Kurti cili merë vendime për neve. Po, po, thëmë si ajbe për te si kryeministri. Ta shtregoj, dërheqja kër i kërkohet, i ka arsytimin e vetë, sepse nuk mundësh me e zhvesh komplet politikën për etikës. Nuk mundësh me leju një shtetë demokratik, një kryeministër me të apru një marveshjet ma damshme, që ka mujtë me egzistu në Kosovë, me votu, me pranu edhe planin e implementimit, edhe ti me thonë, në regull jem se ke po maksimumin tënë, të pakten, duhet me thonë dërheqje sepse është mandatu dhe është votu me kauzën e kunde zajednicës. Pra, dërheqja si akt moral, se sigurisht që a i ka drejt me bo të lifar marveshe që a i konsideran që duhet, mirë po, nuk duhet me na kalu ka shlet, edhe mu pranu ka shlet që kush do që vjen politik, si ta merë pushtetin, ka me abuzu me to, ka me kesh përdor, edhe jenë regullti, mësja kërkaz dërheqen së është Albin Kurti. Për këta kemi bo këtë dërlidhe që jo veç për arsye që na konsideroj marveshjen e damshme dhe është e damshme. Por, edhe për shkak se kam anshtru për 15 vjetë dhe në fund, ajs paska qenë as kunder asociacionit. A e pengon kjo përkrisht ndërtimin e kauzës kunder asacionit, referenca kërkesa për shkak të moralit politik, kauzave gjitha, konsideroj që pak të nashtë të duhet mëndo këto si kauza, si problematika për shkak sensibilizimit, të gjithfunit vetëm ju këni me që përganizoni protesta. Po jo, se ti nuk mundesh me thonë që është asociacioni keq, edhe mos me e cek kush e pruni dhe pse ardhë. Se na nuk pëthojmë asociacioni në ardhë piqilit, edhe, si me thonë, nuk ka një personi cili e pruni punën dhe i këto, që mu pranu kjo. Nëse në 2013 dhe në 2015 i kemi marveshjet e asociacionit, atër që shubo që dhe në këtë ko, kër kush nuk e ka implementu. Qyshart puna që neve me në ardhë një presion ka që i manë ndërkomtar, që pikrish në një kohë tepër të shkurt, më u detyru kryeministri Kurti me pranu dhe planin e implementimit. A kemi thonë pej që shoj 2021-ës, që po shkojmë drejt modelit të asociacionit
prej dokumentit që ka ardhë në 2021 në qershor, ku Gjo Gati s'ka ndrupi atër. A kemi thonë që tensionet që po buon vërit vendit janë tensionet për me pranua asociacionin. Paralajmrimet e kryeministrit dhe presidentes për luft, ishin vetë se me na përgadit për një marveshje damshme, po me thonë, ok, na kem rrezik ose luften, ose me pranu këtë marveshje. Krejt këto gabime që i bonin dialog, na qunë në një dëtyre merë ose leje pikrisht për fajnë e ti. Kështu që ti nuk mundesh me thonë që marveshja është e keqe, po kryeministri Kurti nuk ka pas faj. Është përgjësi e ti që na sot e kemi këtë loj marveshje i cilin a kryon pushtet paralel në Kosovë. Që gjithmonë kemi me pas një problem të instalum, për çfarë do çështje që niset, ka me pas një kontekst gjykatën kushtetuese mes asociacionit dhe qeverisë të Kosovës. Ky është pushtet paralel. E kuj po jipet? Që aty në që kryeministri Kurti ju thëjke struktura kriminale serbe në veri. Pra, tip ja u dërzën, që aty në njerëzve, kontrolin komplet në atë pjesë. Dhe t'ja shtojmë kësaj, që ato tensionin në veri që u bonë, që na i thëjshim mos i bonë, që ato komplet policin njësin speciale që i qoj atje, ku na u dokshim si pale cila destabilizojmë, e qojmë policin me terrorizu qytetarët e një vendit, krejt që ato, ndoshta legalisht kemi pas drejt një bomë. Mirë po në pikturën e gjantë, asaj që kemi dashme mri me dialogun për neve u kom veç gabim. Po thoni, si gjitha ke ka qenë një strategi e PR-it, e presidencës dhe kërministit për një parapregaditje për marveshin? Na e kemi dit tash gati 2 vite. Që kemi dit? Për shkak kalumës me to, apo për shkak të informatave të mbranshme? Jo, s'ka të bëj njerëz të mbranda alivizës sende. Jo, s'ka të bëj kjo me personalin, sot një unë ty, ose sa një ti mu. Po s'ka të bëj. Nëse ti shkon, nëse shkon ti në dialog, edhe thu, unë e kom byt për caktimin e kufive, une nuk pranoj kur gjo, une nuk lëshoj pe për kur gjo heq, une i qoj policin atje, ti në momentin që shkon, kur s'pranon kur gjo, ki me pranu që ato që t'kamit, e u dit që aty kamit veç asociacioni. Kë vetë në kuvend ka pranu që ka autonomi, kë vetë në RTK tash ka pranu që ka asociacion, ne e kemi dit pare se mi thonë këto dy fjallë, që ka autonomi dhe ka asociacion, po u dosh që njerës me dëgju për mes kryeministit mënyrë që me kuptu. Pse këni ditë, që këni ditë, që të dash, mbaz informacioneve, mbaz të kalumës, që këni pas me Zotin Kurtin për shkak të vëprimeve të kalumës, që këni pas kërë ka uthejës levizin, apo mbi cilat parime, se të pakten kërë mund është me analizu dikën, dush me i shumë detaj me analizu. Pe vëprimeve të idin kalume, pre afërsis, pre informatave të caktume, si do mos kërë këtë bëjme si është të ndhaja. Fillimisht kjo ka zgjedh modelin evropian të dialogimit, planin franco-gjerman. Para kësaj ka qenë një dokument jo zyrtoj shumë nga BEI-a, ku është cek që do të ketë një asociacion mirë, po ku do të ketë ndryshime në emra, dhe kjo është sigurisht për konsum të mbranqëm të dy vendeve, dhe kemi pozë kryeministrin Kurti që ka thënë unë nuk bëj asë një loj lëshimi, dhe sigurisht që tensionet që i ka shkaktu dhe këshledzimi i situatës në luftën Ukrajin-Rusi, këto e ka shti me bo veprimet të ngushme të cilat kanë kërku një marveshje cila është ma e pranushme për të dy polet. Dhe cila është ajo? Ri për caktimi kufive, si shtatë kryeministri Kurti, është mbyt si ide nga ana e tij dhe ka mbet vetëm zbatimi marveshjeve të kalume me plan të implementimit e që është asociacioni. Shajat kanë qenë gjithkohen. Modeli që ka zgjedh ky që tu të qënë. Jemi nisë për asociacion me krytë veprimet që i ka bu. Dhe sigurisht që tash e kemi, se tash mo është fakti krymë. A keni besu në erë, si Zoti Kurti më në peranu asasione? Ju keni si e mbashme ta? Ne kemi besu, para si me dalë për levizjet vetëvendosje, kur levizja vetëvendosje nuk ka qenë pushtet, kemi besu që po ndërtohet një lider autoritar, një lider populist, i cili bën gjithë shka vetëm e vetëm që të ruaj imazhin e vetë dhe të ndërtoj një shtet i cilit në të cilin ka mundësi sa ma shumë të kontroloj. Këtë tash për mësme dojnë tim tjetër, po e vërtetuojmë edhe për mes ligjit të KPK-s, ligjit për inspektimet, ligjit për buron shtetrore e tjera. Po e kemi një kryeministër i cili për një kohë tepër të shkurt, kam rri me bo shumë ligje të cilat për i kontestuar edhe për i Komisionit Venecias edhe për i gjykatës tonë kushtetuese dhe për të cilin, këtu pa modesti po thëmë, PSD-ja, për i ditës parë që i ka
bo këto ligje, draft ligje, ka thonë që paraqesin rrezik për një shtet demokratik. Dhe krejt që na kanë thonë njërësirë në për studio televizive është, ka dalë se jeni të ngut për e bëni për inati. Pra, ligji për byron shtetrore, ja mundëson kryeministrit Kurti, me e nisë një hetim për fidan ju pollin, dhe ti ki me të regu që shje pa fajshem, pra ti je fajtor a priori, prezumimi pa fajsis në drejtë ndërkombëtare dhe në çdo lloj ligji, është e drejtë elementare jotja, ti je pa fajshem dhe sa nuk vërtetohet ndryshe, a në rasin e byros shtetrore, ti ki mu dëshmu që nuk i faj para qeveris, e aj mjet, ndohën e kryeministrit Kurti, mundet më përdor për përndjekje politike. E tash shka bën, LDK janë këtë rast, e votën, edhe thot nisja për i meje se unë jam i pastër. Pse ti po dën një dëshmu diku që je i pastër? Jo, nisja për i Mimboza Kustarit, nisja për i Armend Mujes, nisja për i Albin Kurtit, për i Liborna Leut që ka bo vila, shpia, nisja për i Vjosa Osmanit, pse më janë nisë për i Lumnira Dizhikut. Nëse unë si opozit, i nështrona e gjëmonis ti edhe munona mjë dëshmu, pëse me më votu mu populli, nëse une para te e moralisht punina që jam ma ullë dhe ma dopt, edhe për të marrë ty si pik referencë ku dëshmohna, pëse njerës me mos mi besu Albin Kurtit, pëse mi besu opozitas. Për këta për thëmë, ta shkë për kënë, na shta kemi edhe temë. Po, kemë nëllë të këpër këja, si temë e visantë, po kjo lidhën me krejtë kjo të unifikimi i protestës edhe refuzimi i bashkë pjesmare së opozitës në topë. Se pëndodhë kjo, pëse përshë nuk e sa një koordinimit. Ka përshështë i zgjelozie, frikë për bartit elektoratit, përshkak që përshështë makë këndërshtuan dhe Zotit Kurti, apo e shenjë një strategi të caktumet subjektive tjera që e mërëna parlamentit dhe kanë si më mundësi të artë kuvendin, edhe pëse në kuvend përshohemi si ka debate të shumëta, por rezultonë që zhë shka botë ka njerë për vota dhe për PR, se sa për këndërshtimet veçanta ose mos marveshe të sakta. Pse nuk përbashkohet opozita? Pse nuk i duin opozita në protest? Na ty se kemi pasë të gjithë kanë qenë kundër kësaj. Nisma ka qenë. Po përves nismës. Për do këja nuk më fakt me imli mesadion së shpërgji që ishë mesajin në ftesën, asë për takim. Nuk e di fidan, për një me nuk e di, ftesa ka qenë e sinqertë, mbështetja jonë për protestën e tyre është e sinqertë, sepse për neve është më rëndësi ka uza që e zgjedhë me protestu dhe dushmi që ndru besnik qasaj. Nëse je për një me kunder mashtrimet që i ka bu kryeministri Kurti, për mu kishen legjitime edhe mjë bashku protestes. Dihet tashmë që as masia protestes, as vogëlësia asaj nuk dëshmon, as nuk është tregus për nëjnë bështetet madhe populore. Kjo nuk mund amë thonë që kërë kemi pas protestën e rrymës dhe protestën për veterant ashtë madhe, që mbështetja për PSD-n pas ka qenë 15% e tash, jo, tash jemi në sondajë shumë a mirë se sa atëherë. Mirë po, protesta mund tjetë për shumë arsye, për mesajin që për qënë, për gadishmërin që e ka tjetëri me dalë me protestu për shumë arsye vogëlës e madhe. E tash, pse PDK-ja ka refuzu, në nuk e di. Ndoshta kur të shojnë pak matë pafuqeshëm, nuk e shtrin ma letë dorën me të mbështet, kur të shojnë pak si rëzik, ndoshta edhe vërtet nuk dojnë me më mbështet, sepse e kam friken që rrje dhe elektoratit dhe është mënyra e tyre që shëshojnë. Na kemi thënë hapur që pa bashkimin e opozitës bile për do tema, Kurti vëse do të forcohet, sepse kështu zakonisht ndodhë kur nuk mund është më bashku për asë një tem tamam, edhe me bo kundërshtimin edhe në kuvend. Kështu që ku zho nuk është e ku me nufërt pëse nuk ka ndalë, për edhim, zotëri Haradina e që për më bështet asociacionin, ati asë nuk i kemi më bërë ftes, LDK-ja ka qenë për humbë në qëndrimet e saj, fillimisht ka thënë e më bështes këtë marveshje, pas taj kur ka mëndu që nuk e bën, ka ndryshu qëndrim, nuk ka qenë shumë parimore, sepse ti ose je kunder asociacionit ose nuk je. Nuk është në bastë kalkulimeve, apë e bën, asë për e bën, apo hup, në elektorat, asë po hup. Nuk mund është kështu me menagju me temat në dhoja, po si do që tjetë na do të ambështesim protesën e 2 prillit, ftoj edhe nga kjo studio. Kjo më dalë dhe të kjo, të kjo, po du më nëllë prap të shështja opozitës edhe të njona për argumenteve që edhatë pëse nuk ka pas shumë njerëz në protestë. Përshkak që njerëz të mendojnë endes që Zoti Kurti nuk do të implemente këtë marveshe. Ju se keni asë në dyshim që Zoti Kurti, kemi patë këto dy deklaratat e fundit që asocojë ma shumë të mundësia e mos një marveshe?
Mirë, po edhe këtu e pat mirë sot Enverasonin ku tha ça tha Vučići edhe Kurti tash vi zlut me marr fare për bazë. Sepse aq shumë kanë gënyu, edhe aq shumë kanë bo veç menaxhim me publikun krejt këtë kohë, saqë veç nuk duhet me marr parasysh se ai po çon sinjale. Për ndërkombëtarët po çon sinjale që e ka pranuar asociacionin edhe plani implementimit e ka fazën tash që është më zbatu, ka më ardh një ekip nga Europa dhe ka më bë zbatimin, menaxhimin komplet të asociacionit. Kjo fillon, është çështje javësh kur fillon. Mirë, po kryeministri Kurti do sinjale që janë mbështetëse vet, mi hutu, që s'ka, do sinjale për ndërkombëtarët që unë jam korrekt edhe unë i kam pranuar këtë marrëveshje edhe kam i zbatuar edhe në rregull jam. Do sinjale që janë për me rrit pazarin me Vučićin, pra kryeministrin Kurti veç mbas fjalëve të veta nuk bën fort me analizu, mbas veprimeve po. Tash çka ka ndodhur, marrveshja e Ohrit është po, kemi aty një proces verbal, kemi një zotim i cili ka penalti, si themi, e ka peshën e vet politike në qoftë se nuk e zbaton. Sigurisht që hera parë është që kjo marrveshje na vjen edhe me një konkretizim të planit veprimit dhe që i bjen që puna ka më nisë shumë shpejt me fillu zbatimin e saj. Kështu që s'ka më që shtërhej këtë mbrapa, unë mendoj që asë nuk është fare interesum për atë qështje. Do më thonë, s'keni asë dyshim si do t'a implementoj marrveshjen? Absolutisht jo, për thomë këtë studje me përgjithsin matë madhe, që shkemi thonë edhe pare se me shku nohër që asociacioni është tem e kryme. Çka ndodhi që pranoi Zoti Kurti në gjatë tilla? A keni një qëndrim për arsye se dikur thënë te, që ne nuk jemi të shantazhuar si të tjerët edhe nuk e ndjesh kartë kompromisi? Po për të thaj ke si asociacioni dhe shkëmbimi, thaj ke është si makutje në dorës e njërën po, kam. Çka ndodhi? Ishte prej presioneve apo si e komentoni këto? Për i referon deklaratëve tip kalume? Fidan, gabimet që thash edhe njëherë që i ka bo me vërejon e vendit, keq leximi i situatës luftës Rusi-Ukrainë. Veprimet që i ka ndërmarrë ky ka menu që është pozicion të favorshëm, ka shisë Sërbis, sepse ka menu që bota është kunder Sërbis dhe thejke Putini vogël për Vučićin dhe kunder Rusis. Ama Europa, interesimin e vetë e kish me afru Sërbin të i dhonë diçka pi Kosove. Pra kjo ke situata e vërtet e aje ledzoj si kurse ka përparsi morale dhe i qaj edhe policinë vëri, edhe boni aksionet të cilat për konsum brendshëm ishin fantastike për të, sepse i madhe i vogël, analiste, qytetare, mbështetëse, jo mbështetëse dhe lumiri dhe opozita, gjithë duar të rokesin që bravo që peshtrin legitimitetin tënë në vend. Qka? Tu i marrë do qoftë do barna pa banderola, qoftë do shqits ilegal të mjaltit tu i arrestu, ose tu bo drama për targa, ku në fund fundit që ndodhke, njërës që nuk i ndronin targat, ju digjëshin veturat dhe mesnin as me Serbinë, as me Kosovën. Pra, këtë qito situata që kjo i ka bo, e kanë qitë Kosovën në një pozicion ku duhet me vendos shpejt që mos më kryu një tension i ri, një luftë të re, edhe këtu, si të themi, e kanë kurzu, që me pranu një marveshe, kurzimi është i Albin Kurtit, nuk është i Kosovës. Në qofë se u kurzu aj për gabimet e veta politike, aj u dosh me thonë dërheqe Fidan. Ma e pak ta që o dosh me thonë mu po më detyrojnë me pranu këtë marveshje, po une komanë pushtet njërës që më vra kunde zajednicës, une nuk muj me nënshku edhe nëse me noj që kjo marveshje është e mirë. Se lemo që e dinaj, sa aj ka fur 15 vjetë që zajednica është e keqe. E shka ndodhi me Zoti Kurti, 15 vjetë, njërës të bronë, shka ndodhi? Tash, tjetërsimi ti ka njës para si marë në pushtet, se njërës me ndojnë edhe lidhin që shka me pushtetin. Na kemi dojnë para si marë të Kurti, para si mi fitu zgjedhjet. Para se më bu kryeministër, na kemi thonë që një person me mendësi tillë bolshevike, ky që tu ka me të qu, ky ka me ndërtu kultin e personalitetit dhe ka me qenë Albin Kurti, s'ka më vetëvendosje. Nuk ka më vetëvendosje, ka veç Albin Kurt. Natyrë, mbrana kuadrë të njerëzve që kam i këshyri implementimin e marveshës, së ditërisht është kuadrë të ekipit BE-s është edhe Serbia, që do të kam i këshyri Kosovat apo implementan vetë menazimin dhe asacionin. Do të merë një masa të tila, keni mendu, do të shkojnë një masa, kur të më përte protestave dhe në aksionet e tjera, kur të thomë aksione, aksione më ekstreme, e kom fjallë në zëder, aksione më ekstreme, se po thomë, e dojnë një zhujt gazdo cilë, se dhe molotove eksizjona, po po thomë, në aksione pak më ekstreme, më konkrete. Qërë, nuk i kemi mënu hapa të radhës, po e dim që do të akundështojmë, sot kemi mundësi këtë marveshje. Ma e mira kishme qenë, si kur kryeministri Kurti t'i bëjë një presion dhe të shkonte të shpia,
dhe në qofë se do duhet dikush ta zbaton të asociacionin, të merte përgjësi për veprimet e veta. Mirë, për kryeministri Kurti nuk ka as legitimitet edhe as ka mundësi me bo një marveshje kaq dëmshme për Kosovën, edhe me kalu ne për një, si themi, kaq lehtë nga kjo. Sigurisht që do të mundohemi, me atë sa kemi mundësi, mirë, po fatkesia është që kur të fillon implementimi, është pak vonë kundërshtimi. E problemi po është që edhe mungesa ballafaqimit në për studio televizive me pozitën, po ju lën njerëzve një pamundësi për ballafaqim edhe për me pa që kjo marrveshje për një me, ka të meta ti për të mdoja dhe është kancer për Kosovën. Si vëshë një atrimin e Zotit Haradina me Velevizën Vendosi, po flitë zë shka për vendimet të ndryshme, për mundësi të zjedhët jarëzakonshme, për një vendim që do të pritë të që mund të vjen nga gjykata kushtetuese për një vendim të presidentes, paralajmërohet për situata të ndryshme, skenare të ndryshme. I dëgjova më herët kryeministrin. Po. Dhe Ramushin Lidhje. Në pjesën e ironisë. Si komentoni këto, këtë afrimin e Zotit Haradinaj me vetëndosje? Edhe a mund të imagjinohet një gjë tillë? Nuk e di. A është një seri formatizim apo një parapregaditje për një zgjedhje të jashtëzakonshme? Unë e di vetë që kryeministri Kurti tash i vynë mbështetje për këtë për pranim të asociacionit, e pa me dhe që ishte në Glogjan për 24 mars, unë për vetën time kam qenë që 4 vitet e fundit në Glogjan, nuk e kom pa asë njëherë kërë ministrin Kurti. Pra qësh mundet një njëri me qenë që ka që ishë përftyru unë për ishë dolloj vlerë njërzore, sa që më shku veç pëse tash e pas ka një mbështetje për themelimin asociacionit dhe mos më shku ma herët, shumë mirë që ka shku tash, o dash më shku dhe ma herët. Kalkulimi për interesat ngushta, politike edhe me vlerat sublime që është liria 24 marsi, për mu fletë shumë për raportin e tyre, fletë shumë për kryeministrin Kurti. Për zotrin Haradina, i nuk e din që ofse vërtet është kështu që po pretë mu bo president, atër për mendimin tem, kryeministër dhe kjo qeveri nuk është aqë fragile sa me pritë se por të zotë edhe tash po vjen dikur tjetër. Ti pas ndryshimit të kundërtat, akuzat, kundër akuzat ndaj njëri tjetrit, arrogancën pak që ka Zoti Kurti ndaj Zotit Haradinaj, dyshimet e Zotit Haradinaj për formën e fërmimit të Albin Kurtit edhe dorën shërbimit sekret të ai, shë mundësi realit një bashkëpunimit mes Zotit Kurti? Që Fidan, kemi pa gjithçka këtu 20 vjetë skenën politike, kemi pa që mu me më ofendu, mu me më kritiku për politikë, për që spajtosh me mu dhe ta fali, veç me më thonë një i shiton, je i blem, je korruptu, ke blet toka dyar, ke për mu që aty s'ka mundësi bashkëpunimi mu. Ti e kam kontestuar mu në themelet e mi, anë për çka unë egzistoj, për çka për mu është e për rëndësishme. Po këtu tash ka një qapodio në një loj nevoje për mbështetjet një marveshës që Albin Kurti ju ka afru Zotrit Haradinaj. Unë nuk mendoj që dikush bëhet president në Kosovë, me shprej sa ju në shqyë dhe ma heret, mirë po kjo është veca mja marrë mjaltin e mbështetjes për një kohë caktume, mirë po sigurisht që nuk ka mu asë i situatë ku bja një qeverie dhe... Që ka ndodhe me reciprocitetin? Kryeministri ka qenë shumë i premit që është në reciprocitetin. Sa shkoj sa s'larë, sa i shrytane për sheve, sa afroj mrena ekipit e vetë, fillej me që fonde, shku në taku në Amerikë, që ndru në ato pozicione, edhe reciprociteti për komunitetet nuk vlenë në këtë marveshe. Bile kemi të parlat pak minuta, një reagim të të ambasadorit Christopher Hill, në Beograd, së gjatë vizitës që ka pasën të rëshevë, të dialogu nuk parashërë të reciprocitet të drejtat e shqiptarëve të trajtuar në brenda servisë. Që shumë këtë që Lugina o përdorë për kryeministit Kurti sa me rritë pazajnë me Serbinë, ndo është futë si temë diskutimi vesh kër i ka vyfë për me këmgullë dhe mu dokë aj kryeministri i fortë i cili nuk lëshon për. Lugina o di që ma asociacion dhe me ka e ka që kjo dialogun, nuk është teme diskutimit. Ne kemi pasë dhe takime në Lugin, ata e ka ndit që kryeministri Kurti është një farë forme të instrumentalizu me këtë temë. Shumë mirë që i ka marrë në Amerikën takim, por shumë keqë që i ka instrumentalizu e i ka përdorë për qëllimet veta. Sigurisht që asociacioni kërka nuk përfshin zgjidhje për ta. Na nuk kemi mujt në Kosovën e pasjuftës asë një mu me shtetësia, të kanë probleme shtetësisë dhe në Kosovë. Asë kanë probleme për të matë ndryshmeve, pra nuk i kemi pasë fare temë në dialogë. Përveç që i kemi përdorë me thonë që
hej edhe na e kemi përsheven dhe si lloj shantazhi para Serbisë e kemi përdor, po me shku me hapa konkret, mi u kërku mi unov diplomat, shtetësia, me pas plane konkrete, mi u qu fonde, mi u ndihmu, muri me kam. Ende nuk jak mi lëcu të dhonin shtetësis, thynë njerëzve. Po, kanë vështërsi. Pas palestinezve janë të dytët që nuk kanë të drejtë shtetësie. Vijin e krym fakultetin në Kosovë nuk mundën me shku me punu atje, nuk jo njifet, do me thonë kanë asë shumë probleme ata, sa për mu vërtet janë herot, kohës, moderne, për shkak se sa shumë durojnë, edhe prap kanë zel, kanë vullnet, vinë studiojnë këto, kanë atë dhe dashruit papame, edhe në një farë forme e ruaj një loj korekcije që mos më prish me qeverin këtu, se i do këtë pak si kur më prish me nanë nëse me babën. Pa qka që qeverit këtu po instrumentalizojnë me këtë tim? Për mu është të dhemshme për faktin edhe pse kjo kryeministër i ka përdor ka zgat e nuk ka qeni sinqert mi u thonë që s'ka me pas zgjedhje për juve. S'ka me pas zgjidhje për juve. Po thoni që është përdor dhe për sheva? Absolutisht po. Është përdor në mënyrën më të keqe të mundshme. Natyrë, e po më aksionin ndaj biznesimit. Do të ketë aksione të tjera edhe kur do të jetë Tiranës. A do të jenë këto aksione që kanë sipër të kaluamin apo do të fokusoni vetëm te Zoti Kurti, masi vistash fillon shumë shpejt të Kurtin e kemi gjuajt me çershia, apo mediat nuk e kanë kap. Bislimit ja kemi çuni. Kemi gjuajt Kurtin me çershia. Po. Kemi gjuajt me çershia, është besoj që edhen çershiat dhe po, storia pasoj. Pasoj, po. Që skalon çershi pa hunger. Dhe mendoj që pas kësaj Besnik Bislimit ishte tortja ku shkruan teori me Zajednica, është një lloj ballafaqimi më të për fjalë që ka thënë, sepse ai ka thonë çfarë do Zajednica, qoftë me kompetenca ekzekutive, qoftë pa, kur të vjen temë diskutimit, unë jap dorëheqje pikë kësaj qeverie. Dhe nëse e ke dhoni zotim publik kaq të madh dhe nuk ballafaqosh, sigurisht që do të kemi ne një mënyrë tjetër të komunikimit me ty. Glauku Njusës ja shkruan vetur asasia s'kësi dhe sigurisht që do të vazhdojmë aksionet tjera. Sot kemi mundësi fidanë, sepse mundësi tona janë këto. Ata kanë marrë vendimës me dojnë studio televizive mu balafaqu me neve, sepse e din që humbin së cilin rast, dhe kanë vendos me na ushmang dhe mu end me 20 truproja, dhe mënyra vetë me ishte që t'i bënim jo një lëndim trupor, absolutisht jo, për një tortë të ëmbël me një milkshake, ku i uruam Zajednicën për cilën janë gëzuar shumë dhe pembrojnë prapë se prapë kryeministrin Kurti edhe në këtë. Jeni të i për cilë dikon? S'tash më bëllë ke vune për cilës si kur hejtu e si në për cilë televizive? Jo, jo. Nuk jemi të i për cilë kërkon. Kemi punu shumë në protest, jemi të taku njërës tri për mi formu strukturat e PSD-s, për momentis jemi të i për cilë kërkon. E përmeni pak si është e në sëndajëve, si është e në sëndajëve, ka rriti PSD-a? Është një sëndajë i UBO Consulting, ku PSD-a ka dalë si mundësi që të votohej në tardmës, shihet si mundësi, pra është dalë 8%, që është për neve sëndajë i maj mirë dhe i tash. është mirë që PSD-a po gjenë bështetje matë madhe, edhe tu kalu koha që Kurti është në pushtet, tu vërtetu fjallë që ne i kemi thëmë për të. Fillemisht kanë thoni një qitë të në blemë, e dim, dikur kanë thoni keni prej nate, ta shë Kurti spiolen ka mu kapë hisë, që thot në olit e na, për e këten autobusin aqë repë sa njerës pishtin me i vilë, nuk po munën mu këthy edhe ata me kohje në autobusit. Pra, aqë shumë i ka shti me vilë njerës me renat e veta, me mashtrimet, me krejt që ka bo, sa që njërës po këthejnë ka PSD-ja dhe peshojnë që nuk është as i natë, as diçka tjetër po është ledzimi situatave politike, përderi sa jenë politikë dushë edhe me para pa, gjana edhe me ditë që një qasje ideologjike ka të qënë. Natyrë kemi marë dheri te minutat i fundit. Ta shtu aledimit e fundit, sa ka gjasa reale, ashtë një gjasa reale, dhe ta shë e venin në zgjede Zoti Kurti, apo ka guzim politikë ta marë për bisupit e veta dhe implementimin e marveshës? Unë besoj që nuk kam asë një dyshim që ajë do të implementoj marveshjen. Sigurisht që përderi sa ka pranu edhe do të implementoj. Nuk mendoj që vendi do të shkojnë zgjedhje përveç nëse paraqitet ndonjë problem ligjor, teknik, mirë po saj për këtë dorëheqje së Kurtit s'kam asë një dyshim që do të bëj vetë. Për fidan mos të kalojnë emisioni pa folje dhe për këshillin për kërëjarë të Kosovët. E di që duke të temë pak, ndoshta ma pak, ma largë syve qytetarve. Po e kemi visë edhe një minutë. Ani, se jenë pak me vënjës tjetër e të dalim. A do të merë një pjesë, a do të përkrani iniciativen e Liria Koemër? Kemi mbështet tashme, dje kemi shkru në për Facebook-e tona dhe kemi bo thirje
që të bashkohen sa më shumë njerëz. Liria nuk duhet më gjyku, QK-ja nuk duhet më gjyku. E kemi një gjykatë atje një etnike e cila po dënon përpjekjen e Kosovës për liri. Për neve kjo temë është shumë e rëndësishme, sepse lkund edhe themelin e shtetit Kosovës, kështu që me 2 prill na bojmë thirrjet që ti bashkohen këti marshit, gjithë qytetarët që kanë mundësi me dalë. E kemi një deklaratë fundit të Hillit të që shkëmbimi i territoreve nuk është asgjente SBA-s. E ju vazhdoni me pas sikur kaos kryesore. Besoni kemi edhe Skobarin që ka thonë edhe shkëmbimi, edhe ripërcaktimi i kufive në qoftë të se është i pranuar prej dy palëve dhe ata dakordohen për neve ka qenë okay. Tashmë kemi asociacionin e pranuar, sigurisht që nuk është tem diskutimi, sepse këtu ka mri situata për shkak të negocimit të dy vjetë. Mirë po, ka qenë i përcaktimi kufive tem, ka qenë edhe futja e përsheves, edhe ku do të merë edhe për njohja nga Serbia, dhe do të zgjidhe një problem final me Serbin. Tash e kemi një situatë fidan që kur dojmë e marë njohjen për i Serbis, ki më ullë edhe njëherë me Serbin të avullin, edhe mi thonë, ha, qa po dënë tashti? Qka po dënë për me na njoft neve ti? Edhe që shpja boj me na njoftë edhe 5 vendet tjera të Europës, që shpja boj me hino këbë, që shpja boj me u integru se pa njohje në Serbis, na nuk mune me bo kur gjo. Pra, ti ke bo një marveshje ti për damshme, edhe si karo, si shkëmbim, nuk e marrë asgjë përves njohje se dokumenteve. Natyrës në metë kërështë tjetër, kështë e knasimi ju pasë për i të parën së dios i zëllën se e PSD-s, falenderit shumë për konë konsideratë. Falenderit shumë. Patriota, kështë e krejtë se për këtë emisionit për sonë, të jorej natë mirë, zëndë një randë ratë mirë, asë i firtë këndë shumë, e takim prapë nesër. Dere nesër, së po thëmë bofë shisef se fundi mujtë, po, që gati 29 të henëm, edhe dy ditë rogat, natën e mirë.